Na keni pru njerëz me akt akuza. Jo. Sot Kosova është pa Se nuk rezerva. e votu byrën e konfiskimit të pasurisë. E, Se e votu kundër? Pse? Komision. Se e votoj? Pse nuk i tregoni qytetarit? Folni për Jo, dinjitet. jo, le manipulim. Jo, tregoni qytetarit pse nuk e votu byrën e Këtë konfiskimit. komision njerëz me akt akuza për në folë për Tregoni. dinjitet e moral. Për ligjin. Po e hedhin në votim për ligjin. Jo, në votim. Po e hedhin në votim për ligjin dhe sa i përket para votimit këtij projekt ligji se kush cakton sa unë e kom shkel ligjin apo s'kom shkel ligjin, më duket nuk i as gjyqtar, as prokuror dhe nuk mundesh ti me përcaktu se kush e shkel ligjin. Me këtë rast, ju falenderoj gjithë deputetëve që keni marrë pjesë në mënyrë konstruktive, por jo ata që sulmojnë politikisht dhe nuk kontribuojnë në projekt. Me këtë rast e hedhi në votim se a përkrahet ky projekt apo jo në parim, kush është për? Faleminderit shumë, ka dikush që është.